Arben Ceni do tjetë administratori në njësinë vendore Ana e Malit. Ish kryetari asaj komune Gjevat Molca ishte I pranishëm për t'i dorëzuar detyrën, ashtu si që administratori Ceni ja dorëzoi atij para 4 viteve. Kryetaria bashkisë Shkodër Voltan Ademi tha se sfida me bashkinë e re është më e madhe. Të vendosim për propozimin më të mirë që plotëson detyrimi që ligji përcakton për të drejtu në këtë nivel njësinë administrative, Zotin Arben Ceni. Kuptohet që sfida jonë e përbashkët, tashmë është edhe më e madhe. Ajo çfarë do duhet të kryej administratori lidhen pikëpari me mirë organizimin, me monitorimin e territorit, me marrjen e prioriteteve dhe në komunikimin me të gjithë banorët e kësaj njësie administrative. Është një punë që do duhet që të përkushtohet çdo kush, jo vetëm administratori, por e gjithë administrata. Deputeti Helidon Bushati tha se Ana e Malit do të ketë një zhvillim pozitiv. Jam I sigurt që kjo zonë do të ketë një zhvillim ashtu siç edhe është premtuar nga kryetaria në takimet që kemi bërë në zonë. Padyshim procesi përzgjedhjes I Zotit Ceni kaloi në disa faza ku ka pas një faza të vlerësimit mi kritere objektive. Administratori Arben Ceni tregoi prioritetet dhe tha se premtimet do të realizohen për atë zonë. Prioriteti kryesor është pastrimi I drejtorit, është edhe infrastruktura, ujësielësi, ujëpishëm, të marrë masat sa më parë për parandalimin e përmytjeve që u banë nga ngrenë dhe ndonë. Gjatë fëshotës kemi bërë disa përmbime si në bujësi, bleturi, asistencë, disë cilat, por shpresoj që do t'i bëjmë realitet. Ish kryetari I komunës Gjevat Molza I uroi punë të mbarë administratori të ri. E rastin të falenari kryetari në bashkisë zërën vëtë në Ademi, deputetin, dhe administratorin në Zotja Benceni, I uroi punë të marë, Aktualisht Ana e Malit, problemin madhor ka mbeturinat e cilat janë të pranishme kudo dhe nuk janë pastëluar prej kohësh, da I pritet ndërhyrja me njerëshme e administratorit të ri.